Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mbështilë një kokën me një pëshqirë të ngrotë për 25 minuta dhe do mrekulloheni me rezultatin. Flokët shpesher nga temperaturat ndryshojnë dhe unë basë një formën e tyre. Ja disa mënyra praktike nëse i do flokët e drejtë vaj i shkateruar, digur ose dëmtuar. Do të shikor sa shpejt dhe sa të shëndet që më do të kesh flokët pas këti trajtimi në qoftë të se e bën njëher në javë. Vaj i ngrot Të përzir bashkë, vaj kokosi dhe vaj u liri aplikohen një përzirje në flok të thatë. Mbërshtile me një përshqyr të ngrot dhe laje pas 25 minutash mund të përdoresh edhe vaj bajamesh në vënd të vaj të ullirit, mjalt dhe qumësht, kombinimi i mjaltit me qumësht, por mund të përdoresh edhe vetëm qumësht. Në një shishe të vogël, hithë qumështin, spërkat flokët, mbaj rrethë 30 minuta që të ullim volumin dhe pastaj shpëlajeni. Vaj ullirit e vezë, Flokët e kanë mjaftë të nevojshëm pasi vaj u lirit është një ushqyës i natyrshëm. është shumë dobi prurës si në përmjërsimin e skalpit, po ashtu edhe në ushqimin e flokëve. Trajtimi i flokëve me vaj u lirit e vesë ndimon shumë në shkërqimin e flokëve dhe në drejtimin e tyre. Për flokët e gjatë, Duhen 2 të verdha vese dhe një filgjan vaj u liri, ndërsa mjafton një verdh vese dhe një gjusë më i kafe, vaj u liri për flokët e shkurtër dhe mesatar, për zdjeni masën dhe vendose në flokë dhe pas një orë shpëlajeni. U thonë molle Për zdjeni një lukë gjelle u thonë molle me një gotu i, hi në një shishe vendose në flok të lagur dhe në mozat e gishtave, masajoj ato, lëre masën të veproj për disa minuta dhe pastaj shpëlaj flokët, limon dhe kokos. Për flok të butë dhe të drejt, një tjetë recet është edhe ajo e limonit. Përzdir me kokos, kokosin e imët përzdir me uj, dhe sa të hiqet masa e qumshtit. Pas taj, shto pak lëng limoni dhe fut masën e përzdirë në frigorifer për tuftohur. Aplikoj një masën duke e masajuar letë skalpin. Mbuloj e kokën me peshqirë të ngrotë dhe pas një ore, shpëlaje. Maska për flokë të thatë dhe të dëmtuar. Maskat për flokët janë të shkëllqyëshme për përmjërsimin e gjëndjes së përgjishme të flokët por din të jenë shumë të shtrejnëta. Me siguri të gjitha nuk përshtaten me flokët tuaj dhe për problemin që duen trajtuar, pse nuk provoni të bëni mask në shtëpin tuaj me prodhime naturale. Për më e madhe është mungesa e kimikaleve në këto maska të përgatitura. Gjithashtu, me to, ju do të ndimon një vërtet flokën tuaj. uaj. Mask prej veze Përzini dy vezë me dy luk gjele ujë, përdorini në flok të lagur dhe bërni si masash për flokët. Lëreni dhje dhe në 15 minuta, lajni me shampo të butë. Mask prej bananeje Mirni një banane, një vez, 3 luk mjaltë, 3 lukë qumësht dhe 3 lukë vaj u liri. Përzieni dhe i sta të bashkohet, pas taj përdore në flok. Lëreni të vëproj 5-10 dhe në 30 minuta dhe lajni me shampo të but. Mask për jogurti. Përzieni një të bar të vesës dhe i sta të, të trashet pak përmbajtja. Përzieni me 6 lukë jogurt me pak vaj. Përdorini në flok dhe lërëni të veproj 15 10 dhe në 30 minuta. Shpëlajeni me shampo të but. Mask me vaj u liri. Përzini 5 luk gjele vaj u liri me 2 vez. Lueni të gjithë pësiren e flokove me këtë përbërje. Pastaj, mbuloi flokët me qese plastike ose kapel për dushin. Ndzejtësia e letrës ose kapeles do të ndimoj vajnë të futet thellë në strukturën e flokut, lëreni të veproj minimumi 30 minuta dhe pas taj shpëlajni me shampo. Maskë për i mjaltit dhe vaj u liri, përzini 3 lukë vaj u liri me 2 lukë mjalt. njëjtë si në rastin e më parshëm, pas gjusë më orë ose më shumë pas troni për mbajtjen e flokut të butë si të trajtoni në shtëpi flokët e thatë dhe të dëmtuar. Ndërtipe e flokëve ata të thatët duke se si janë më kapriqozët. Në të shumë të në rasteve nuk qëndrojnë si nevojiten dhe kryojnë probleme me skalpin e kokës, si që janë kruarjet apo zbokëthi. Në mjërqonjën e flokëve në përgjithi, por si do mos ka ta të thatët, ndikojnë shumë edhe kushtet atmosferike. Pra ndryshime dhe vërshtirësi në mirëmbartin e tyre, do të shikoni që edhe kur është shtot edhe dili është shumë i fort. Për gjdo rast, ne ju këshilojmë të përdorni tretman të thjesht dhe natural që i apin shëndet flokove tuaj. Kështu do të arrini të keni flok të hidratuar, të butë dhe plot shkëllqim në mënyrë naturalë, dhe pa shpenzime të më dha. Për janë si një lukë qaj mjalt, një vezë, një lukë gjell u thullmole, përgatitja, për të njësër me përgatitje në kësaj maske, kini parasysh që fillimisht nevojitë të logarisë një masat e sakta për flokët tuaj. Këtu dhe të mësoni, kjo sasi është të përstachme për flokë me gjatësi mesatare deri poshtë supeve. Në varsti të flokove, ju mund të pakstoni ose të dyfishoni, sasin e përbërstve pasi të keni bërë, këtë merni një e të vogël dhe shtoni përbërstit një nga një, duke përzirë në mënyrë që të kryohet një masë të trashë dhe kompakte. Lueni flokët në pjesët ku indjeni më të thato se për gjatë gjatë zatsisë dhe lëreni për rreth 30 dhe në 20 minuta të veprojnë bito. Kur koha të ketë mbaruar, lani kokën me shampo dhe ujës si të izakonisht. Në fund të tretmani do të, të ndjeni butësin dhe hidratimin e flokëve tuaj. Këtë maskë naturale mundoni të bëni të pakten njëherë në japë për të pas të rezultate të cilat të zjasin sa më shumë. Keni probleme me flokët e holë, Nja maska që ka efekt magjik, flokët janë në zbukurimi që të femre, nuk ka rëndësi në gjyra gjatësia ose volumi i flokët pasi gjdo prerje dhe njyra, në gjyrë bën pjesë në zbukurimin e femrës. Besojmë se të gjitë dëshirojnë flokë të bukur dhe plot shkëlqim, përveç përdorimit të produkteve kozmetike për flokët ka mënyrat të tjera shumë naturale dhe efektive, për të ushqyër flokët. Nëse keni flokë të dobë dhe të pajet, kemi një zgjide naturale e cila do t'ju ndryshoj pamjen. Êshtë shumë e letë për të përgatitur dhe një alternativë që nuk përmban as toksina dhe as kimikate, por veç lëndë ushqyëse. Për bërstit si janë një e verdh veze, një banane, 100 ml birë, 2 lukë mjaltë, Përgatitja, vendosim të bardhën e vezës në një tas dhe e përzim për një ose dhe minuta, bananën e shtypim në formë pureje dhe e përzim e vezën, shtojmë birën dhe mjaltin dhe i përzim mirë për të përfituar një masë homogene. Aplikimi, përzirja aplikohë që nga rënja derit e maja, lihet për dy orë në mënyrë që floku, të marrë të gjitha vlerat e përbërstve. Për sërit e një maskën 2 ose 3 herë në javë, floku do të jetë me shkëlqim dhe i butë, përfitimet e maskës kunderënjes do të jenë të dukshme, pas disa javësh aplikimi. Nëse do një të dëgjoni një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, falemin derit.